menon që ne në liri kemi bën mjaftueshëm për krerët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës? Jo. Pse? Ka njerë që kanë bu shumë. Individualisht? Individualisht, edhe institucionalisht me mediat, sidomos mediat, unë mendoj që mediat jënë të e bo punën e vetë, edhe çfarë kanë detyrë, me folë një të vërtet, dhe me jep hapësirë një opinioni edhe ndryshe, sikur që ju kanë jep opinion edhe tjerëve edhe për ndryshe që po japin opinion. Si popull, dhe nësa thirrem në liri, ku të thirresh në liri, liria nuk është të partive. Dhe nëse ti thirresh në liri që e don lirin, atër nuk du të më thonë, ky individ është Hashim Thaçi i kësaj partie, prandaj kur mos dalët. Po atër du të më thonë, Hashim Thaçi këta djem janë të lirisë. Po. Dhe sa ma shpejt, me këtë padrejtësi, me i hekë, sepse dënohem komplet si shtet. Dhe një Kosovë e dënune, një president, s'ka lidhje që ka emin, një kryeparlamentar, një kryetar i grupit parlamentar, e që ne këtë farë përfshirë janë gati 3 partia të prezidentit, të llogaritë e Basin Jakup. 2 kryeparlamentar, një kryetar i grupit parlamentar, po që i takojnë 3 partive. Që i takojnë 3 partive. Tash për takojnë janë të 3 partive, unë mendoj se është turpi i turpit nëse dënohet për Kosovën. Kjo do të kushtoj historikisht pastaj. Kjo pastaj nëse ata dënohen për krime, luftë, kundërshtimit, atë diçka i bjen. I bjen që ti e dënuar sikur Serbia, i bjen që ti e barabartë me Serbinë, dhe i bjen se gabimisht të bombardu Beogradi. Prandaj, unë mendoj, nuk e lartë për hatër, as Vesli Clark, as Rubini, nuk kanë ardhur për hatër te individë. Po kanë ardhur për të drejtën me mbrojtje të vërtetë. Për të drejtën e tyre, dhe unë nuk besoj që ka njëri ma kredibil, ose njerëz ma kredibil, jo si emna Clark e Rubin, po si persona zyrtar të kohës, që në kanë pasur shuplak dorë edhe ushtrinë tonë, edhe ushtrinë e NATO, edhe të NATO-s. Edhe kanë ditë eksakt, i kanë pasur monitorim luftën këtu. I kanë ditë eksakt që edhe me dashti mi më shef krime nëse ki mos ki mujtë. Eksakt me satelit e kanë qyrë. Dhe ata ditë eksakt. Dhe po t'ishte që kanë shef dhe shkapana, nuk vinë ata me mbrojt, dhe a kujtohet se si përfundon Clarki? Akta akuza nuk qëndron. Po, aja është fjale madhe dhe me... Kjo është e barabartë me fjallën e vokerit në Reçak. Krime, lufte. Krim kundër njerëzimit. Prandaj, sa ma në kry, ka njerë qoftë edhe për një oponent politike, qka i vytë? Me dalë, më korit me vetë vjetën, që ka lidhe në cilën parti jeti. Në cilën parti të shkoj shtetin Kosovje. Dhe Kosova nuk është e asë një partije. Mund dalë parti të reja që i rëzojnë tana këtu. Mund jetë një parti, sot. Mund bjen një parti që ishte nërt ara. Dhe majman, dhe i tash që ka pa unë për veti, politikisht, sa di politik, të asë një parti se ka mujtë partin, të gjitha ka rëzu vetën, pas ta këto t'jartë kanë gati. E vërtet është, se cila nga gjiri saj, është shkatru nga vetë, nga nga një është vetë, është shkatru, nga manemalësia tyne, nga arroganca tyne, dhe nga vetëbesimi të pruri tyne se jënë të pampostur, e vërtet. Dhe nëse këshyre mirë, militantët partijak ishtë ka shkatru partitë të tyne. Një pyetje. Kjo pa politikë. Po, tani kena me dalë të politika. A ke mujtë me diskutu pjesën e marshit ose protestës që është bënë një formë të papame të organizum nga jo bashkë me platforme Liria ka emër. A këshin po... Me këta qëllimshëm nuk e konë diskutu. Nuk e ke diskutu? Nuk e konë diskutu, sepse konë mënu që i implikoj. Por e kom diskutuar në vizitet para tjetë me Pietrin, me Basin Jakup, me Salin, apëtin. Po. Edhe ata më kanë kalëzu që i kanë një atje ullurimat të motorëve demra. Plus ata atë natë pa këthyna, pa i po kanë thirë, ata që jënë telefon, tash nuk ju ka kalëzën një diçka që s'dijet, se ata shkat folin telefon i gjizohen. Kështu që nuk po të regojnë diçka që mi po haga tash, e mërë masa ndaj ty, nëse me pa dash kishë morë atje, Fadil Fazlev direkt ka thirë prej atje, që këtu po njën motorat. Edhe është qashtu, se mi konë shumë afer, ka qenë diçka fenomenale. Dhe unë mendoj që vetëm
Unë e mendoj që vetëm ajo, vetëm një OJQ, vetëm institucionet të pavarëra, që shmuja veshin politikës, e që janë me të vërtet të pavarëra. Mos flasim ta do që pëquën e kështu e dele bot krap politikin i partije. Vetëm ajo mund rrinë në një protest të duhur qytetare të mirë fillt dhe që merret seriozisht edhe ndërkombëtarisht, po edhe në popull. Nuk mund del kush në protest, ne mund të themi kurdoj protesta, po nuk mund del kush në protest ku ti jep kohë partijake për një çështje të përgjithshme atje. Se ata nuk janë marrë si kryetari PDK-s, nuk o marrë si kryetari grupit parlamentar të VV-s, nuk o marrë si kryetari i parlamentit të Kosovës po i PDK-s, kështu që ata janë marrë si Kosovar dhe si UÇK. Dhe UÇK-ja, fatmirësisht, po thomë sot, e kemi në tana partit. Është e të gjithëve. Në tana partit. Po. Bile dhe atyne që s'kanë parti është. General, për këto... Bile me UÇK-n, kanë fitu edhe minoritetet, sepse janë në një shtet, në një Kosovë të lirë. E vërtet. General, nuk janë mo pakica. Jo, keni qeni zëshëm, sidomos në vitin e fundit, kër ju ka dha mundësia me folë dhe më mbrojt kjo gjë. Njerëz edhe kam dëgju edhe paragjyku që mos po dënë me hinë politik, mos po dënë aktivisht më marrë me politikë, sepse na merë me çdo ditë, por që na i patëm 2 parë zgjedhje, patëm me 9 shkort edhe me 28 dhjetor. Njerëz kanë hamensu që tek që është ka shumë prezent, e ka me kam prezent edhe mu fut në listë për deputet. A ke mendu këtë punë, apo se ke mendua, si shkoj këtë rrida? Unë në një, njerëz kanë pas drejt me mendu kështu, sepse është ke bo një praktik, o delshe analist, o delshe të zhej, jepshe fort vërmak edhe përfundojshe në një parti. Edhe gati si e dishin në bazë të analista të folje, e dishin se cilët parti ka me përfundon, edhe ku përfundon. Dhe tash kanë pas drejt me mendu për ashtu, po njerëz të kanë një problem me mu. Ma shumë të folin ata që së më gjuhojnë. Ata që më gjuhojnë jënë tutë, që do të kandidoj. Jënë tutë? Po, jënë tutë. Pse? Me shë për shka. A të regun që do zjedhe për shka. A të regun Maskaralokin. Në gjitha, a të regun Maskaraloki. E ma një mandë për para, si ma në mandë të intervista, pa marë në burë, kështë të shumica më ka njohë, të patin, këti jetën mërëna partije në bo vjedhe të bëdo. Pra da edhe ato zhurmat e mëdoj e viktimat i vrasit politikë, për nëse ka vrasit politikë, mërëna sojt do dhe vrasit politikë. Qa më pengon mu nësë njëm PDK një i LDK se sa më rinaj, qa më pengon mu mërëna partijës të eme. Ose qa e dëmëtën? Se dëmëtoj sanë edhe se pengon sanë, shtu që s'ko marmi si hisë,